Një profesion e shumë pasione. Dashuri për gjërat e bukura në jetë. Jashtë kornizave të përditshmërisë, por shumë brenda asaj që bën çdo ditë. Larg syrit të publikut. Janë të njohur për diçka, por super të talentuar në shumë çka. Kanë shije dhe shijojnë ato që duan. 3, 2, 1, po fillon. Podcast Lifestyle me Gonxhën. Tung tung të dashur dëgjues të Klan Kosova FM, mirë se po takohemi edhe sot si çdo të mërkurë tjetër nga ora 20 këtu në radion tuaj të preferuar me podcast Lifestyle me Gonxhën. Edhe sot, si çdo ditë tjetër, e kam një të ftuar në studio, e cila njihet për shumë çka, ka shumë pasione, e ka një profesion që e zhvillon shumë ndryshe se profesionistët e tjerë. Është doktoresh me profesion, por që profesionin e doktoreshës po e zhvillon për mirëqenien e shoqënisë tonë, njerëzve, qytetarëve të Kosovës dhe madje është kthy edhe nga Gjermania për ta bërë për një ndikim më ndryshe tek qytetarët e vendit. Është Rita Parashumti. Rita, përshëndetje dhe mirëserdhe. Thank you, që më keftu. Jam shumë excited me folë sonte për temat e ndryshme edhe për me i tregu njerëzve se që shpëdojmë me bo qatë impact edhe që shpëdojmë me i bo njerëz me qenë ma mirë në Kosovë. Rita, adhën jam shumë e lumtur që të kom sot, sepse ideja është kjo me ftu njerëz që kanë ndikim edhe dojnë me bo diçka të tillë në vendin tonë. Por para se me hy tek puna për ditëshmëria jote dhe klientët dhe me qka merësh, dua ta di se qysh është lifestyle i Ritës, një 24 orësh i Ritës? Mas pare zhjojmë shumë herët. Ma herët se onë? Hajde, kur që është? 5:20. Oh, jo, halo, s'ta pas në kalu. Gjosht? 5:30 gjosht. Do me thonë qatë 10 minuta. Qam ti muta, është një se që mu ma herë. Po, gjithë qysh. Bashë ma bune më svidova, unë jam shumë kështo, kam qef më svidu. Këtë kone, gushtit edhe nuk së që pozgjona shumë herë. Pak ma vonë se emisionin mëngjes të kam ma vonë, mirë po gjatë muajve tjerë zgjoma ma herë, të shu që është mirë me svidu edhe me zgjuna atjetërën. Që ka bëndrita në 24 orëshin e saj? Po, zgjoma herët, kam qef me meditu pak, i pi dy gota të më dhaja me ujë. Hala pa i ladhë dhëmë, që ta është garantë gërditë në krejtë, po puna është që e kom su prej japonezve që është mirë bakterit e gojës me shku në krejtë traktin gastrointestinal, sepse i luftojnë bakterit e këqia edhe ushqejnë florën. Kështu që para se mi ladhë dhëmë, ti piti gota ujë, meditoj e bëj një sen që box breathwork, me frimarje, do me thonë, 3 sekonda me marë frimarje, 3 sekonda me majt, 3 sekonda me lëshu, edhe 3 sekonda mos me marë frim heq. Po. To e provuën tash. Qëtash, bashkë që tash. Ta ullë angthin, është shumë sa një. Do të të shërben për angth. Shërben për angth shumë, edhe për me u qëtësu pak, me u qilë, kështu. Për me u bogati për ditë, edhe kom qef me dalë pak jashtë edhe me këqyrë djelin, jo direkt, po veç me këqyrë dritën, sepse e regulon melatoninën, edhe... Hormonin e knajsis, apo? Ashtë i gjumet. Po, edhe do me thonë e regulon ciklin ritmin cikardian, edhe do me thonë... flajem njëtën kona, merë gjumin njëtën kona, dhe në quëm njëtën ko pa alarm. Shumë mirë se njerës po kanë shumë problem me flajt njëtën ko se mu zgjut njëtën ko. Po, shumë. Bë, kjo ndimon shumë dhe me thonë kur të zgjoshën më njës, me dalë pak jashtë, ose me këqyrë kadritare, me këqyrë drita naturale, edhe po njerëzit kanë probleme me gjumë gjithashtu se po kanë probleme me angthë dhe kanë shumë shqetësime, kështu që ajo është një temë tjetër që dikon shumë. Qka ka bo, ka të shumë angthin me dominu në mesin e njerëzve? Ndoshta Covid-i, nëse veç mundi me përmen këtët fundet, në mesin e shumë problemeve dhe ndryshimeve që është tu i pësu. Po, Covid-i është 2 vitet e fundit, gjithësysh. Po, përgjësi ka ardhë një ko shumë stresuse për të gjithë ne se jemi të mbikë nga rëkum edhe kena shumë obligime, shumë streset të ndryshme dhe pritet shumë qka prej neve.
kështu që ndihemi nga një herë kur dojmë flajt ose kur zgjohemi në mëngjes se s'dim as kush jemi as ku jemi. Edhe kjo na jep stresin përgjithësi deri sa ti numrojmë ku ka i kena senet, që kena me bo mrena ditës më përgjësi prej kretja, edhe prej fmive, edhe prej triturve kërkohet shumë, kështu që mendoj që dinamizmi edhe vala jetës, do me thonë, është të shkaktu që stres edhe angth. Që shu gjete në profesionin e mjekësi? Po, gjatë shkollës mesme, nuk është që kom pas plan me hynë mjekësi. Që ke dash më bo? Po, në e më kojnë gjithmonë kështë tip ma kreativ. E kom dash të artin shumë edhe krejt format e artit. Njëherë kom pas qef më bo aktore, si fëmi kom pikturu shumë, kom shkrujt. Edhe mandej, lindi kështu ideja e mjekësis edhe u regjistrova në mjekësin Universitetin e Prishtinës. Në fillim e kisha pak vështirë se s'mojsha mu akomodu me rrethin, se kom jetu në Kroaci, jëm lindi, jëm rrit atje. Edhe faktikisht në fillim, kur jena këthy, jëm kon ma e adaptumja. Më ndek, kada dalje kom shku tu që adaptu, i kom pas do kriza kështu, se ka dalim shëqënor shumë Kroacia me Kosovën. Atë kam bëha tu kriza me mendu ndërshna më shumë anën mjekësore? Po gjithqysh, po edhe kriza tjera normal, se shumica e femrave sot edhe ne kom pas do probleme hormonale, kështu mandej normal faza depresive, krejt fazat të nizetave kër njerëzit janë të humbër edhe po mënon me gjithë vetën. Edhe unë i kom pasi, kom kalu ato, jëmë mundu me ushqy vetë dijen sa ma shumë që me ditë me i adresu senet sa ma shpejt. Edhe nëjse hyna në mjekësi, e fillova studimin, unë i kom pasi një stil pak ma ndryshe të studiumit mjekësis, o konë ma shumë me logjikë edhe me një mënyrë figurative edhe me materiale të vendeve të jashtme, do me thonë nuk kom mujtë shumë me punu me qa këna pas në këto të servume. Atë ka kompletu edhe ma shumë ajo, si do mos ndoshta e edhe tip kureshtar edhe po, shumë, po. Shumë kreativ, të ka bo me hullum tu edhe me kompletu edhe ma shumë ato qirita e ka dorsht prej vetës? Absolutisht, që aty e kom implementu kreativitetin tam në dhe në mënyrë të studimit, normal mu personalisht më ka kompletu, po më ka shkaktu ndeshje dhe me thonë kriza në aspektin e studimit, sepse sistemi jo në edukativ është pak rigid, edhe nuk pranon shumë kreativitet në të studiuar. Do me thone, vetë fjalla studim në kuptan që njerëzit duen me kuon shumë me pas lëra mani të metodave të se qështë studiojnë një lami. Edhe nga një herë kom ra ndesh me këtë sistem edhe ka pas vështirësi në fakultet, mirë po në fund ja kom dalë, kom kry mjekësin me ko edhe jam shumë e lumëtur edhe shumë e knaqën me që kom dzirë prej studimit gjatë asaj kohë, ma ndej normal kom shku të e specifiku edhe të e zhvillu, hala ma shumë, të e lullis atë pjesën që mu më ka interesu ma shumë në aspektin e mjekësis. Një kohë ke qenë edhe në Gjermani? Po, jam gonë në Gjermani. Aty e kom fillu një praktik për psikosomatik, diçka që më intereson shumë. Edhe mirë po prap, se unë e kom probleme me sisteme në përgjësi, jam kështu pak ma tip rebel, nuk kom qef shumë mu akomodu në disa korniza, edhe nuk kom ka pëlqy sistemi Gjermani i punës, po edhe ma dhe kom vendos kom tonë mu po mrejnë zemra për Rituelsin, për një koncept që kom kriju vetë pak para se me shku në Gjermani, që është një sistem preventiv i mjekësis edhe e ka për qëllim fuqizimin e mirëqenjes së plotë të njeriut, që s'ka të bëj vetëm me pamjen fizike, po gjithashtu psiqike, shpirtërore, që është edhe më e rëndësishme se ajo fizike. Po më në ndërlidhen, mirë po unë e gjithmonë kam tendenca me fillu nga koka edhe shpirti, edhe më ndej me vazhdu me tjerat.
sa është e vështirë, sa të merë energji, për shambull me klientët të mirësh në detaje dhe me gjendjen mendore dhe, si, okay, mendore, po, shpirtnore dhe fizike? Po, kogja merë energji, po e mira është që na japim energji njën e tjetërit atë në studio, edhe unë e du klientat e mirë shumë. Jëmë shumë falenderuse dhe lumë të në që punoj pikrisht ma ta njëzë, sepse ushqejmë njën e tjetërin. Dikosh kur të më pyet çush është metoda që të e ushtron çat profesion, nuk ka një mënyrë specifike me i tregu njerëzve se çush e bëj çat sen. Është më shumë të qenit na çatë, të qenit njerëz edhe e shkëmbejmë energjinë, e shkëmbejmë dijen, i japim forcën e tjetrit edhe unë kam shumë rezultate të mira me klientët e mi sepse e pranojnë një dashuri edhe këshilla prej meje çdo ditë. Pa plan, kështu, vetëm ndodha, ata vinë edhe na që atu jemi, ushtrojmë, flasim, i shpalosim problemet, edhe unë e shoh sa shumë ka nevoj njerëzimi për dashuri, po sasërisht njerëzit e në Kosovë, sepse popujt që janë në zhvillim, ende nuk i adresojnë emocionet, edhe në Kosovë emocionet janë anashkalu në gjeneratat e prindve tanë. Edhe është diçka që duhet më fillu. Apo i vujmë nap, a i kemi trashëgu? Mendoj që prej gjeneratës tonë dhe temës kena fillu pak me qenë matë vedishëm për këtë pjesë. Mirë po definitivisht dhe të printon është një katra hur kjo qashtje edhe më ndekë kena diskrepancë edhe na me ata. Sepse për shembull pyetja a je mirë nuk ekziston, a më në qapë ndjenë të ma shumë janë mësu në mënyrë robotike me i grah jetës, është të me thonë. Emocionet janë një gja shumë rëndësishme, edhe i zbërthen të gjitha lidhjet ndër njerëzore, jo vetëm ato martesore ose lidhjet e dashurisë, po edhe shoqërore edhe në familje në përgjithësi, mendoj që komunikime edhe emocionet duhen mu adresu pak ma shumë edhe mi japë ma shumë rëndësi. Sëllat janë dështë ato problemet ma të rëndom të ma të shpeshta që ke mujtë me i po atë klientët tu ose tek pa mërë parasysh shoqënia njerëz me cilët rren edhe kalion kohë me ta që mund të shpaga shumë me vrejt ku është kë person. Po mësë qenit të kuptum të kuptuar nga të tjerët, po. Dhe me thonë, nuk komunikimi është shumë i mangët mes njerëzve, edhe ka shumë senet që njerëzit i majnë mbrena, edhe nuk i flasin ose tutën me i folë, tutën edhe me i shprejnë djenjat, ose nuk problemi, faktikisht me të përgjith të mangë, shtë pytja problemi, kryesor me ndaj është që njerëzit shumë pak i kushtojnë rëndësi vetës, miren me vetën edhe i abojmë pytjet e duhra vetët që me njoftu vetën edhe me zhvillu vetën matutje për që ato qëlimi edhe i rituelsit është që me imsu njerëzit dhe me inkuraju sa ma shumë me nxerë verzionin matë mirë të vetës dhe me thonë gjatë gjithë jetës me i përmirsu gjanat që nuk janë të mira ose disa trauma se kret na një jemi traumatizum, do me thonë qoftë pak, qoftë shumë, s'ka rëndësi njëri është një, onë gjithë marë që qëmë, thamë një kanvas, një pelhur, edhe gjatë gjithë jetës vendosën gjyra mbi ta, edhe ndërtohet piktura. Edhe në neve, në rrugëtim, normal ka ndodhë gjanat mira, të këqijat të gjithë me, dhe ka gjanat që na kan shkaktu me pas një personalitet caktum, edhe ka njëra ajo bie ndesh me lidhjet ndër njerëzore, do me thonë, mendoj që gjithmonë mujmë me përmirësu vetën për shveti, për shëshri e tutje, kështu që definitivisht njerëzit duhet më marrë me vetën pak ma shumë, sepse i ahapin vetës rrugët, edhe me qenë të dashtën, edhe me dashtë të kanë ma mirë. Kur po thot Rita më marrë me vetën, na mirë me pamin e ashtë me ko gja shumë, por po thot më marrë me brendësin tonë. Cili është hapi parë që duhet me bu një person për me njoft vetën? Ose për me shprej ato që nuk e shprej zakonisht? Me ndoj që hapi parë është me hapi zemrën dhe ndryshimit të vetës, sepse shumë njerëz në Kosovë nuk e marim parasysh që mund me qenë gabim për diçka, edhe nuk e mendojnë vetën në përgjësi,
a ka ndonjë gabim, çfarë dëshira ai kanë, çka i pëlqen, do të thonë eksplorimin e vetes e kanë shumë të mangët në çdo aspekt. Mm-hmm. Bile, unë e kom fol shumë edhe për një gjë që japin rëndësi sepse është shumë tem tabu kështu publikisht, por tem e stërfolur në skuta edhe në shoqëri, edhe eksplorimin e vetes seksualisht e kanë mm-hmm. shumë të dobët. Edhe mendoj që është diçka tepër e rëndësishme për emancipimin e shoqërisë, domethënë me eksploru veten në atë aspekt. Mm-hmm. Domethënë ka shumë aspekte që mundesh me njoft veten, po njerëzit vetëm mirën me tjetrin. Jetojmë në një shoqëri që është kogja paragjykuese. Po. Edhe momenti kur ti mundesh me fol për seksin, lirshëm, tjetri gjithçysh ka me dalë dika tjetër dhe me thonë ajo, ose ajo, folje, bon, e zmadhon edhe një farë forme, po jetojmë me një bubble që ndërsa ju shpesh nga vjen me lëviz nga një vend në tjetërin, jemi akumulu gjithë këto edhe po të nga njerë mu bo një atmosferë kështu kogja toksike në po, vend. Po, pikresh, po, problemi është që gjitha gjaj akumulume zihet në vete ashtu edhe nuk është që kështu nëse i ndëgjan njerëzit që a folin si përfatësisht, krejt dokën që janë Andrew edhe kështu shumë të pafajshëm, mirë po sës është punë që me qeni fajshëm ose i pafajshëm mm-hmm. ato, mirë po me qenë vetja. Vish me qenë vetja, me qenë matë hapër në përgjësi, mm-hmm. vish me qenë matë hapër ndaj gjdo teme dhe ndaj gjdo komunikimin e kena problem thepsor si mm-hmm. shësri, dhe me thonë, edhe është diçka që nëse lejojmë mes njani tjetrit, nëse mësohemi me lojnë tjetrin me fol, e zhvillojmë dëgjimin aktiv, e dim qëfar pytja mi bo, vetës edhe tjetrit, gjithë qështë që kena me zhvillu trunin edhe kureshtin edhe kena me mësu edhe gjana të reja edhe për vetë edhe për jetën për gjithësi. Po, sa imi të hapur për gjana të reja, mi pranu? Jemi, po mendoj që jemi pak të nga dalt në atë aspekt edhe presim dikush me dalt që është ma guximtar me e nis, ashtu edhe mandej me thonë haqë se e nisi që edhe mandej me ngajt mas atina. Cilat janë ndërshtatu problemet ma të shpeshta që i shet të klientët, po flasim mm-hmm. qoftë jo vetëm për gjendjen mendore, po kalohim pak edhe të kajo fizike, po. Cila është ndërshta një problem gjenetik që kemi në ashtë qiptartë? Problem gjenetik, kisha mujt me thonë që ndoshta është shësri pak e mësume në brumra, sa i përket ushqysh më rizë, do me thonë, kanë embelsirat edhe brumrat kështu, kreti kanë, po, kreti kanë picked up, kërë t'ja nisin me flia, maza, këto sene, do me thonë, në e kisha bo një challenge ashtu krejt vitin më smi prekës shtu njëherë. Jo që është krem ose është diçka keq, mirë po kësha pasif kolektivisht mi mësu më ushqy mirë me ditë njerëzit që mujnë mi hongër krejt senet, po vizdun me mësu më balancu. Mm-hmm. Qysh me bëhat balans? Po është rukëtim ma i gjatë me mësu balancin, mirë po unë e vishë kam qef me i kalzu krejt njerëzve që s'keni nevoj me i hy dietave ekstreme. Mundeni mi ongër krejt senet, kanë ro edhe ato dietat, një dit me pi uj, tjetër në dit me pi veç qëmshte, ose një dit tjetër veç banane, një dit veç mola, salata, po mduket që kanë ro ajo në vedi sup, të pak të në... Po edhe mu që është të pak pëmdoket. Edhe mu pëmdoket, po pra për shambull të na që ta është trend keto dieta, ona absolutisht nuk e aprovoj atë diet, ose asë një diet mm-hmm. religioze, kështu që më thonë. Qka është keto dieta? Keto dieta është dieta e cila nuk përmban karbohidrate edhe shkon bile në atë ekstremin që do me thonë nuk ban me hongër as fruta, qka dhe që ka qoftë një grim shëqer, nuk ban se do me thonë del prej ketozës. Edhe njerëzit i përdorin do shirita që me ishtin urin, me këshyra janë në ketoz. I bëjnë njerëzit shumë dvarën edhe të obsesionum me qashtin e ushqyrjes edhe i ngritë shumë qregullime të ushqyrit në shumicën e rasteve dhe gjithashtu njerëzit që i humbin peshen gjatë keto dietës e rikthejnë qatot njëtën ose edhe kanë njerë edhe ma shumë masit e dalin pi keto dietës. Kështu që një mënyrë për shumë më mësu njerëzit mi balancu ushqimin ashtu në i thamë
prej pijatës që han zakonisht, nesja heke ka një grështërshqim, mm-hmm. ose heke më fillim, adin largoja dhe më ndjeveq vazhdo haje që ato që të ka metë në pijatë. Ok. Duhet me njësë ndryshimet, ka dalë dalë, do me thonë, kur gjo ekstreme, kur gjo për një herë, ta shka personalitetën ndryshme kinja që ka nevoj, do me thonë, mja bu pithanës, pithparit edhe u kry ma beti kinja që dishysh, janë shumica njësve kanë qef, pak ma ka dalë me ndje ndryshimet në gjana që janë shprehi tjetës, do me thonë, ushqyërja është diçka që e bojnë për dit, mm-hmm. dhe nëse për një herë janë ndryshon në mënyrë ekstreme, njerët është i ka gjas me ja pak angth, kështë që unë e ka metodën që ka dalë dalë, që shto, të i thonë, heke një grosht për pijatës, hajtë heke veç në bilsira, të haje veç një, vëse veç dy, mandej veç një, që është të njëtë metodë, kom përdorë me disa klienta për cigaren, për shumë kom pas sukses, e kanë lonë cigaren, mm-hmm. se i thësha, kur i pen, nëse i pen dy paqeta, dy cigaret e fundit që të mesin funditës, gjuhe që atë paqet, mëse pe, mandej, hajtë kur të mesin katër, hajde gjasht. Ka pas efekt. Po, ka pas efekt. Wow, shumë mirë. Është shumë mirë se atin është si loj. E bojmë qatë loj bashkë edhe vetë njerëzit e sfidojnë vetëm, po më varet edhe sa janë. Dhe më thonë, une nuk mojmë me jetu për klientat e me, varet sa ata kanë vëllnetën e dëshiren, unë janë drishe rrugën edhe bashkë mande e bojmë që ajo është ideja. Mm-hmm. Edhe po ka efekt, sepse është po. një punë shumë, një punë shumë e madhe me bu me milion, me shty dikon milion cigare në duanin. Po, edhe mu më gëzan shumë kjo, se mendoj që detyra primare doktorit është me imsu njerëzit me jetu mirë edhe mm-hmm. me i gjithë, nëse se ka gati thuj se krejt klientat e me, vinë me nga një problem shëndetësor që u dvogël apo matë madhë, edhe zakonisht doktorat tentojnë me dhonë barna edhe me imbullu simptomat mishtinë RTP. Mm-hmm. Po, unë kam dëshirë me i tregu njerëzve që një herë duhet me ndreq stilin e jetës, me ndreq pak ushqimin, me fillu me lëviz, me qenë pak ma aktiv, edhe më marrë me gjendjen mendore, me emocionet pak, mm-hmm. edhe më ndej me vazhdu tutje. Sa ka ndërlidhe në mes gjendjes mendore dhe asaj fizike, dhe asaj shpirtnore? A mundesh me qenë në të gjitha anët mirë, ose dikun mirë, dikun keq, qysh ndërlidhen ato mes vete? Po mundesh me qenë dikun mirë, keq, për shumë, gjumi është diçka shumë rëndësishme, mundesh me pas dietën mirë, mundesh me ushtru, për nëse nuk flenë, ka gja një copë të madhe të kreta saj pikturje, po e ke hek, sepse gjumi është nishi në kretë këtë që me thonë circle lifestyle, të po. Cikl të jetës. Mandej, sepse nëse për shumë nuk flaj mirë, këna me qenë maturitur. Kjo ndodhë është qashtje hormonale, nuk ka të baj me zedhjet tona dvullnetshme, kështu është vetë trupi që ashtu në e kërkan. Mendoj që gjumi, ushqimi edhe lëvizshmëria gjatë ditës janë shumë të rëndësishme, normal që ndërlidhen me gjendje mendore, sepse shumë studimet fundit kanë tregu gjithashtu që bile edhe jam të lexuar një libër të tepër të mirë, e ka emrin Move, po tregon që nëse lëvizim, shumë probleme, do me thonë që i kena neuromuskulare, shumë toksina, i lirojnë prej trupit, sepse trupi jonë është i dizajnum për me lëviz dhe nuk është i dizajnum mm-hmm. për me qenë ullën, me i pas ijet e blokume, do me thonë me i pas trunkun e dopt, trunku është pjesa core muscles, dhe me thonë muskujt në abs që thonë. Mm-hmm. Kështë që e në bon ndërlidhen e trupit poshtë me nashtë, që është shumë një pjesë e rëndësishme, jo vëqë më dukë bukur, kockat të barë, ku po. Është shumë rëndësishme, sepse më shumë të madhë. Po, edhe, dhe me thonë, dhimbjet e shpinës, vijnë prej trungut dopt, pithëm trungë, se është po ma qënë malin, se me thonë për najë pëmë, të shka po që është të është dëqysh. Po, është, do me thonë, core muscles janë sani ma i rëndësi shumë në trupin tonë. Qëka mundë me bo për to, slat janë lëvizit adekuate ose ushtrimet e duhura? Po, une kam të preferum në ushtrim që dead bug,
që i bjanë si miza dekt mushtrien në tokë, që nashta njerës dhe që janë të nga në gju, mujnë me paramenu që është dek miza këto shpini që në komë të dhe durët natë. E largon komën edhe dorën në kondërt prej midisit, do me thonë. Duhesh me, ha, qashtë. Të provun edhe, të nashojnë edhe në fakti kemi shikus që nashojnë në kanuali numër një në Earth Motion. Po, super. Kështu që, do me thonë, hajde. Qështu, nëse kena qështu. Okej. Dora kondërt edhe koma kondërt edhe mandej e këthen tjetërën. Okej, super. Ama e shtime. Mirë po, ideja është që shpina zgudzon me u bo urë, duhet sa ma shumë e kontrolu frimarin. Ka e qatë frymen, du është me shtyp shpinën për toka. Është pak e komplikume kështu me spjegu. Edhe unë e ka njerë me spjegime, klientat kishin se ashtu më përzijet, a më truni, edhe jam pak saj dyslexik, a më din e përzijet majtën me djathën e mandej. Ata më përmirsojnë mu, po më rëndësi e bojnë ushtrimin që është duhet. Më rëndësi është me arrit ato që po. Ndrita donë të klientët. Po, po masive që të cekën këto që punashojnë nësë punashojnë shikusit prej shtatorit, gjithë shikusit edhe dëgjusit që ndjekin në Klan Kosovën, orën shtat, kanë me pas mundësinë në pa arritën të pak të njerë një avë. Tu i praktikua të ushtrimet e soj. Që ta është po më kalëzëm për si të puna? Pse asë e dëna? E di pak, po që ka që mirë se di. Asë dënë që ka që mirë? Va, super. Po, më në këna ushtrin të okta, më në mi vesh teshat e gjimit, dë vrapit, ose qyrë do. A të gëzuar. Gëzuar. Që me uj. Me uj. Ta më në health e qyrë edhe kërkon një doktoresh. Po një me edhe peni uj, a më një kofte. Unë e gjithmonë e cekë edhe në mëngjes pe një ujë, dhe më thonë, a e kem kështu mirë që pim ujë, se njemi si popull që pim ujë. Po, po. Ujë edhe, por... edhe fontë. Pije egzotike. Shumë egzotike. Kështu që unë e thamë dyfishojnë dozën e ujë të gjatë kohës dhe verës, sepse na duhet po. Shumë. Masi veç përflasin për ujë, hajde përflasin pak edhe për ushqem. Çka mendon për të ushqyerit ata që ushqejnë në mënyrë apo në dietë vegane? Po do vegan jo mbo si sekt, kështu. A den, do me thonë, e ka një par shprehje, më shku mi sulmu këta tjerë që s'janë. Dieta vegane, une për vete e praktikoj 80% dietës vegane, sepse nuk ha mish, e ha vetëm shumë rallë në raste kur mishi është i mishi që është super i mirë ose në i rast veçant. Menaj që është dietë me cilën duhet me pas kujdes, sepse nutrientët, disa nutrientë kryesor mojnë me na mungu, si për shumë vitamina B12. Gjithashtu është fështirë me arrit numrin e kalorive të duhur, të cilën duhet me marrë gjatë ditës. Edhe duhet me hunger pak ma shumë, do me thonë, në dietën vegane me rrit dozën, përsa që rështë ata persona që dëshirojnë me fitu mas muskulare pak e janë atlet e tjera tjera. Kretë mujnë ma rrit, është okej, vetëm se është dietë pak ma specifike dhe duhet me u konsultu se si me u barazu me dikon që i hanë të gjitha. Rritë sartë shot u hunger. Po, edhe shumë bile kalcaj njëzë që hashë. Kalcaj mami temë që hashë. Shumë e gjatë, sa e gjatë jese i kogja gjatë? Njënë 78. 78, një centimetrë me e shkurcionë. Qa të dikun jo me dhonë? Po du më thonë një kogja e gjatë edhe sa pëshonë, po du me ditë sepse do kështë edhe shumë kërcë edhe hanë shumë edhe shumë aktive, që me ditë shikusit edhe dëgjusit që nuk do me thonë që me hunger është noshësh, edhe rita hanë në stop, po që nuk është noshët, është të shëndetshme. Sa pëshon? Po më keshë të se. Edhe dja kërë pëmë, së desha me që u krytë. Që mos me të po? Jo mërë, po në që ashtë të hongrë, me të ma dhe sa që të ej. Boftë mirë. Non stop të boftë mirë. Kom ju që shia e mirë, po të boftë mirë. Po me mu ndryqe. Unë e sashtë i kam 63 kg. I kom jabë zërë pak ma shumë 3 mujtë e fundit se... Kom një që njerëzit përthojnë shumë e dopt ajo që ta. E kështë që... Qka ko? Pa, njëse që ta shëshe. I kom shtu një 3 kg, po prej me pak po vrejet, se kryesisht kanë shku në muskuj. Po shumë mirë. E theksuar ko qa. Po,
faleminderit Ram. Kështu që po, munësh me hunger, munësh, unë si hifelet që tojnë me I këshyrë kështu makronutriantët e kësisane, veç e jem su qështë do këtë pjate balancume, I ka karbohidratet, proteinat, këto ndyrnat e mira, salatën gjithë qështë e shëshraj me qatë që ha, edhe ha 3 herë në ditë, 4 herë në ditë, ka një herë në vikend e shraj pak, E hona I palacink, ose diska që më përqen, në I palpet, më së tonë palacink, se... Qashtu e nga më së më fonë, ta që ka më bo. Po, edhe, qështo? Shumir. Rita, njerës, për një majën të linë, dhënë me lëviz, se tha edhe ma herë që njerë do të me lëviz. Po, qka ata që njën pak ma pasiv nuk lëvizën? Qka mundet, jo, qka mundet me ndollë, se dhe din pak a shumë? Po, A ka ndonjë trend të fundit për shembull unë, kam përmirësim vëllaç, ose dia e bona një herë në Iran me ndaj aktivitet fizik. Ku është problemi te disa persona që nuk janë të japun mas palestrës, edhe që puna po, dëgjojnë këto momente? Nuk është. Jo vetëm palestrës, po aktiviteteve të ndryshme. Po nuk është nevoja, po nuk është nevoja me dasht palestrën domosdoshmërisht se a unë vetë se du palestrën. Asun heq. Po është shumë mas parja e muzika më tranan edhe dyta s'kam qef mi pas 3 milion njerëz në gjemë si si në plajsh të tëlqinit, apësë si më kohën kur po kam një që bod shumë qashtë. Edhe animon Kosovë met të tamë, të ushtru met të I folë gjysës njerëzve. Edhe këtë shumë marin seriosisht. Kështu që edhe mu pak më qëtëshin depresion kërë ishësha për shumë do gra ushtrishin në tokë edhe rishin telefon ka gjysore, unë anë I të jabë zërë. Edhe, A demotivojshin? Jo, nuk më demotivojshin, po mu të në tënë, kam tendenca mu mërzit kërë isha rrethin që nuk është bashën ven. Edhe pse kushe më në fund fundit mi thonë non stop që shtu me jabë kritika, po për disa sene për një me krahësu me botën përëndimore edhe qatë sa lëtëzaj, qatë sa kompo në thime, tjera, tjera, me të vërtet e di që muj mu bo ma mirë, edhe nuk kena nevoj me shku në gjemë edhe me najtë në mushtrin tokë edhe me folë me najkanë. Qka I bon programet tuja me u dalu ma shumë, sepse vetë ambiente në cilin I mirë pret klientët është ma ndryshe, nuk kom qenë asë njerë, po I kom po edhe për mes Instagramit. Po, po programet janë të ndryshme sepse I përkasin, dhe me thonë, janë shumë individuale, I përkasin njerët caktume për nevoja caktume dhe dëshira caktume, dhe me thonë, ka programet që janë Ka dikush që dëshiran me hum pesh, dikush dëshiran mu fërcu, dikush dëshiran mu bo maj shpejt, në sport specifik. Do me thonë, unë jam specialiste në e forcës edhe kondicionimit, edhe nutricionit, kështu që në gjatë kohës kur kom su për e forcë edhe kondicionim, ka pas se anë shumë sport specifik. Edhe dhe me thonë, kom su që shme ushtru një basketbolist, një futboler, një bokser, normal edhe për gjana tjera të rënsishme, hormonat, smundjet të ndryshme, të gjitha dhe me thonë. Këto edhe përdu me shtu që sa është të rënsishme për një trajner, një mentor, një instruktor me I ditë krejtë të sene. Në kështu që ka me të vërtetë, unë kam shumë programet të ndryshme që ushtrajte. Të njerëzit. Edhe po, po. Me rëndësi me thonë, që nuk do me thonë veç palestrën me dasht, ka aktivitetet të ndryshme dhe aktiviteti numër një, edhe që është anashkalu komplet, është ecja, edhe unë mytën të I thonë njerëzve që duheni me ecë, veç me ecë kur gjë tjetër, që aty fillon, me ecë shpejt, jo me ecë si plakat kur dalin me bumë abet, po ose ata pleqët në shesh, a ki po deri sot shkojnë pi fillimit që ishtë dhe në fond, I bujnë një orë se nalën të folë, po mande vazhdojnë pak në një njërë, me shokë, me shëshni. Jo, du të me ecë në vazhdimësi, edhe bile spa ku me parku kjerën, me parku makinën, pak ma largë, Prej vendit. Spogjim parking. Po, po dhe, pe kresht, edhe nga veni vogël për diqysh, bile që ato mujë më mu. Spon anë zanë, ka njerë po mendoj. Hysë spon anë zanë, jo. Së do mos verës, me nëzina ka në zonë. Po, qa me bo, kësë edhe kjo puna me manifestën, po më do këtë në ardhen edhe do turista atjerë, mi thonë, o, lena rrë. Shumirë që këtë një anë, po kur po shkarni. Po. Ta I gare pak se, e ka në gjokë në qytetin edhe I ka japë një gjyrë, një plymë, krejtë ndryshe manifestës. Po. Tash sa më vjajnë vunë shpis, që unë
dal rryma apo të bën problem rryma kur po nalet. Hec kum bën problem se se apet ja gjejm çorën diqysh. S'ka nevoj as për pas mjet as kur gjo bojm sanet me truk. Qysh i bën ushtrimet? Po për shembull që ata njerëz që i qes në treadmill, në truk, kur nalet rryma si qes në truk, po i shti me ngajt që aty në ven. Një minut, pa nalë, edhe qëre, zemra nuk e din qka e të botja, e të kësui vala, e të vrapua, qka e të bovit, e din që e të bo një aktivitet, kështu që vëqu edhe këtë në altë e poshtë, edhe a din që rritë kështu pulsin e zemrës edhe hup kalori, do me thonë, kur qosh për krevetit, dikur që përdo me hup pesh, lirisht për 15 minut, allet pravan, me kësy. Me tranu këshin po, poshtë. E, këshin tash aty. Na i trajnojmë këshit. Anyway. Edhe i trajnojmë. Po, besa, edhe i trajnojmë. Me këtë fakt, sepse po. Din mësojnë që e po. Kanë si alarm. Ma mirë mi tranu këshit të ushtru, se sa qëshit trajnojmë kështo me fmi dupërtitë të... ose të urre, do me thonë është një temë në vetit e na. Fatkecisht. Po. Qka në mes në shumë muhabeteve që i kemi bu, më kalon për shtypje, kur e ke përshkru që është trupe ka, për më regeneru, ka nevoj me u shkatëru, diqka, po. Kështu ka qenë. Po. Ajo shpreja, edhe unë e po ta mbet, edhe me të vërtet më kalë bo shumë për shtypje. Po, që ashtu e ki edhe me mendja, ki po kur diqysh të shkatron diqka kështu emocionalisht, nëse e te kalon, nëse e lejon vetën me te kalu, së është e mundshme me te kalu të gjithë, të banë matë fort. Edhe njëta është edhe me muskuj, sepse na kur ushtrojmë, me thonë kështu në gjuhë laike, i shkatrojmë fibrat, edhe fibrat më ndej ka nevoj me hunger, edhe me pushu që me bo matë forta. A ke po nëjëherë këto dur të punëtorëve të krahët, që shë janë të forta kërë e abë dorën, do këtë si me prejkë në i therë, qatë shumë, do me thonë, janë shkatru e janë regeneru ato durës që janë fërcu, e njëta gjo është edhe me mendjen, edhe me trupin, edhe me shpirtin, edhe me krejtë. Do me thonë, qajo është gjatë ushtrimeve, na e shkatrojmë muskujt, mandej hajmë, flajmë, pushojmë, ato mandej hipertrofonë, rritën, edhe bonë matë forta. Qëka ki përmandu një me ftyrë? A, po, ajo është me rej ftyrën, atjen azi e rej ftyrën edhe ndreqët timi. Kjo, po, që gjithë qikat, gjithë me në gjithë kur qohëni, më shenjë një 10.000 shuplaka veti se një botë ftyrë ama hirë. A gjithë me në gjithë anë jertë në javë, ose në mundë? Ja, gjithë me në gjithë, ato kanë bile dy herë në ditë, japonezët, po. E, okay. Me rrejmë vetë në shuplaka. A që ato duke në njëta kreta? Po, që ato kam fëtyrën pistë. Mi, po. I ki kogja do fjallë që jënë të lezeqme, apo palafitësh shpesh. Po, kjo t'ka knoqë që atërë. Po, me t'palafitë, exactly. Krita jena drejtë fundit të emisionit edhe... Për një me apo këmë që valjo me zjatë, se po, u këna që mësë me dojnë në kafe në te Agnesa. Po gjysin, po legenda dhe e të të më ardhë një tëtëse. Po, gjithë shqy nga më ardhë Agnesa po. Me bo pjesë të këti podcaste, unë jam shumë e lumëtur që kemë ka që shumë vajza, ka që shumë gratë sukseshme, po. Të slet kanë shumë se që ka me të regu dhe me inspiru jo veç gratë, edhe jo veç vajzat, po dhe burat e vendit tonë. Po që pa bura, arrjet pa bura pashtë sotin. E përmend e librat po, një libër që jetu ledhu së fund me po, a e kindo një libër që ju rekomandon shikuzve, dëgjuzve? Librin Kthilloni. Okej. Okay. Përveç që po, patë shumë këshilla, Rita. Po. E përmendi një libër, nuk e di se vjeshte? Move, okej. Okay. Move. Po, nuk kam provu me gjithë në Kosovë, po sa është në Kosovë. Po në është avjan, së përdi që me thonë. Është esenca librit është muqu me lëviz prapanicën. Okej. Okay. Edhe kretë botë mirë më ndevit, që dhe grajë më së rëgjët ditën. Se edhe trunit punon ma mirë, edhe trunit është shumë i rëndësishë. Rita, gjitha ta që i kemi bukur e shtuar momentalisht, që është mundër me të gjithë në ajde në Instagram, e qenë se është pakëzma po, i qasë shumë të gjithë. Në Instagram, me username-in Ritwells W-L-S. Po, ose vesh me shkru emrin tam Rita Parashum më të i. Se kretojnë parashute ose parashm. Po, shtë që është parashum të i. A, bre Rita. Po, po.
shumë knajtësi. Se s'pogodzoniri. Që e konë sot sonte bashkë me njëve dhe me shikusit. Thank you. Kemi më pa ma shpesh, më dhe thash edhe ma herë, të që menzi po flesë prej shtatorit me taku edhe faleminderit shumë për kohën tënde, sepse e ko gja fleksibile dhe ki ko gja shumë punë, faleminderit po. Që ke gjithë mundësi në martë. Kranësia e jam, ja. E kemi një shkëpuqet shkurë të tani, do ashtu shikues dhe dëgjues, dhe rikëthejmë me disa kuang të përzgjellura nga Kresha, kolegu jonë këto.